O Zot, jam një mëkatar që po të thërras nga toka. Të lutem, më fal për çdo mëkat që bëra sot, me mendime, me fjalë apo me veprime. O Zot, të lutem, më jep frytet e Shpirtit të Shenjtë, dashuri, gëzim, paqe, durim, mirëdashje, mirësi, besim, zemërbutësi, vetëkontroll. O Zot, më ruaj nga këto mëkate, nga imoraliteti, ndyrësia, shthurja, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindjet, zilitë, mëritë, zënkat, herezitë, përçarjet, smirrat, vrasjet, të dehurit, grykësia dhe gjëra të ngjashme me këto, që nuk më lejojnë të trashëgoj mbretërinë e qiejve. Amin.